Përshëndetje, përshëndetje dashumisht, takohemi së bashku këtë të martë, jemi live me Pajgjurm këtu në Report TV, ku mes ditën e sotme do sillim historinë e dy femrave. Nuk kanë lidhje me njëra tjetrën, e vetmja gjë që i lidh është qyteti i Pogradecit. Dy femra, të cilat do të jenë me mua në studio, do të jetë Elona Nikollari, dashumisht, një 38 vjeçare, e cila është divorcuar nga partneri i saj i dytë, ka sjellë në jetë dy fëmijë nga dy martesa të ndryshme, është braktisur edhe ajo, por dhe fëmijët. Ne vetëm pas pak do ta kemi shoqëruar nga babai i saj, ajo të rëgoj jetën e saj dhe nuk ka asnjë lloj mundësie ekonomike për të rritur dy fëmijët e mitur. Por do të sillim dhe historinë e një 29 vjeçare, po nga qyteti i Pogradecit, ajo quhet Blerina Beshello, e cila pas 7 viteve martes, ajo zbuloi tradhtinë e bashkëshortit ku e kapi në flagrancë këtë të fundit, është larguar nga shtëpia e tij, por nuk arrin dot të marrë divorcin. 29 vjeçari ndodhet me mua në studio pasi me historinë e saj do e startoj mes ditën e sotme. E përshëndes Blerina, përshëndetje dhe mirë se erdhe. Faleminderit, përshëndetje. Si jeni? Ne në fakt nuk ndihemi mirë kur kemi historira të tilla në studio dhe sidomos kur kam përballë nëna, si puna juaj, që tregojnë histori të ndryshme, histori dhune, divorci dhe tradhti. Ke kapur bashkëshortin me një tjetër zonjë, ai të ka tradhtuar pas 7 viteve martesë. Po. Dhe kanë qenë momentet më të vështira besoj të jetës tuaj. Shumë, po. Sot je larguar nga ai dhe je me djalin 5 vjeçar. Jam në familjen e prindrit e mi. Kujdesem për djalin tim. Ai nuk më jep divorcin. Dua që të divorcohem nga ai sepse ai bashkëjeton me një greke në Greqi. Dhe nuk për fëmijën e tij nuk s'ka asnjë interes, asnjë lloj gjëje. Por pse nuk ua jep divorci kur ai bashkëton me një tjetër femër? Më ka thënë bëj çfarë të duash, unë nuk e hap divorcin. A, dhe prandaj janë drejtuar ju e para gjykatës për të kërkuar divorcin? Kam erdhur në emisionin tuaj. Nuk jeni drejtuar gjykatës. Ja. Mirë, vetë pas pak do ma tregosh gjithë historinë e jetës tuaj, momentet vështira që keni kaluar në shtetin grek, kur ti shkove dhe ndoqe bashkëshorti sepse dyshoje se ai të tradhtonte dhe kape me një shtetase greke, ku ai kishte bashkëtuar për vite të tëra në shtetin grek. Por fillimisht do ndjekim një material të shkurtër dhe rikthehemi në studio. Blerina Beshello është një 29 vjeçare nga Pogradeci, e cila prej 8 muajsh është ndarë fizikisht nga bashkëshorti i saj Jetmir Beshello. Ajo vjen pas ditën e sotme në emisionin Pagjurm për të rrëfyer se si në tentativë për të krijuar një jetë më të mirë me bashkëshortin në Greqi, zbuloi tradhtin nga ky fundit. Blerina dhe 35 vjeçari nga Pogradeci u martuan 7 vite më parë me mblesëri. Në fillimet e bashkëtesës së tyre, çdo gjë shkonte mirë dhe pas 2 vitesh martesë, çifti bekohet me ardhjën në jetë të një djali. Për shkak të kushteve të vështira ekonomike në vitin 2019, Jetmiri vendos të emigrojë në shtetin grek, po Blerina nuk do ta mendonte kurrë se ky largim do të sillte dhe fundin e martesës së tyre. Jetmiri u vendos në Lamia, aty ku dhe nisi punë në bujqësi, së bashku me një bashkëfshatar nga Shqipëria. Kaluan muaj dhe 35 vjeçari nuk pranonte të kthehej në vendlindje. Madje as nuk donjonte të tërgonte të ardhura për djalin e tij të mitur. Kësisoj, Blerina vendos për të atakuar nga afër bashkëshortin e saj. Pritja nuk ishte e ngrohtë. Ndaj për 29 vjeçare nisën dyshimet e para. Jetmiri vonohej dhe shpeshherë gjatë mbrëmjeve nuk shkonte në shtëpi. E bindur se bashkëshorti i fshihte diçka, ajo vendos që ta ndjekë dhe kështu zbuloi tradhtin nga ai. Blerina kap në flagrancë bashkëshortin e saj Jetmirin bashkë me një shtetase greke në shtëpinë e kësaj të fundit. Ky nuk do të ishte i vetmi rast që ajo do e kapte bashkëshortin në flagrancë. Menjëherë, 29 vjeçarja kthehet në shtëpinë e prindërve të saj, aty ku jeton edhe sot e kësaj dite, ndërkohë që Jetmiri nuk është bërë i gjallë as për djalin e tij 5 vjeçar. Jemi rikthyer në studio dashumish për të dëgjuar edhe 29 vjeçaren nga Pogradeci, e cila sot kërkon divorcin nga babai i djalit saj 5 vjeçar Jetmir Beshello. E dashur Blerina, që në fillim më treguat se për shkak të tradhtisë që ju e zvoluat në shtetin grek, ti u ndave, u largove nga ai, sot jeton në familjen e prindërve dhe kërkon divorcin, por ky i fundit nuk përgjigjet as për djalin e tij. Jo. E nisim bashkë historinë, si e njohur ti me Jetmirin? Po.
Unë me Jetmirin jam njohur djali e Xhaxhait të Vjerrit, ai më ka... Me mblesëri, po. Keni qënë diku tek 21 vjeç, kur... 21 vjeç, po. Kur jeni njohur, po. Po, 21 vjeç. Martesa shkoj mirë. Edhe ai po nga i njëti vend, nga Pogradeci ishte? Po, nga fshati i Cërave. I Pogradecit. Po. Kaluam afër 4 vite që jetuam bashkë atyja. Po, në fshat, të Pogradecit, po. Dhe prandaj ai u largua në Greqi. Largua në Greqi dhe 3 vite ai nuk erdhi fare. Po ti jetoje vetëm? Po, vetëm jetoja. I kisha Vjerin dhe Vjerën, i kisha aty afër, në gjitur me një shtëpi, sepse baba i Jetmirit i bëri ndarjen Jetmirit. Në një shtëpi, po... Undat, e kuptoj, që në momenti që ti u martove, ti u ndave nga Vjeri dhe Vjera, edhe pse jetonit shumë afër me njëri tjetrit. Ju qëndruat për pak kohë bashkë, sa kohë qëndruat dhe njërë të lutem bashkë në fshatë, momenti që u martuat? 7 vjetë. 7 vjetë, keni jetuar gojë gjatë, 7 vjetë. Solët në jetë djalin, apor djali erdi në jetë në Greqi? Jo, e solëm në jetë djali, në fshatë. Po? Djali ishte 2 vjetë e gjysëm. Që mos të nga të rojmi, Blerina. 7 vjetë keni gjisej martes. Po. Unë po them, sa jetuat bashkë në fshatë, momenti që ai iku më pas në Greqi? 4 vjetë. Ju jetuat, gjithçka shkonte mirë. Mirë. Me steje dhe... Mirë, po. A i vendos pas 4 vite martes të nisej drejt Greqis për të punuar, e kuptoj, po? Pra ndaj e kam pritur 2 vjetë e gjysëm. Së bashku me djalin e vogël. Po, po. Po? U larguaj në Greqi, u ben 2 vjetë e gjysëm. Nësa ishit bërë prinder në atë ko? Djali ka qeni vogël, momenti që i ku në Greqi... 2 vjetë e gjysëm ka qenë. 2 vjetë e gjysëm, ka qeni vogël, kur a i kur jetë miri në Greqi. A i ku në Greqi dhe ti ndonjte me djalin 2 vjetë, 2 vjetë e pak muaj. Po. Po dhe 3 vite a i nuk kontaktoj fare me ju. Fare, a ju vetëm smerte në telefon dhe më kanë dërguar familjarët e jetë mirit, do vesh në Greqi, në jetë miri dhe do rish atje. A i, unë e kam kapur... Por gjatë kohës që a i jetoj në Greqi, po? 3 vite, kur ju merte në telefon, aq herë sa ju ka marë, po? Ti nuk flisje me bashortin tënë që kur do kthesh, mundësia për të shkuar ti që të bashkoheshit, pasi dhe djali kishte nevoj për babajnë, në më qëfar ju thosht a i gjatë asaj kohë kur ju... A i thosht, s'ka më letra, nuk ju marë dotë, vetë me justifikimet e tia, nuk ishte i vendosër për të marë familje, nuk donëte. Nuk donëte që ti të shkoje në Greqi? Jo, nuk donëte. Në qëfar vëndit Greqis jetë onëte? Në Lamia, në Muskokorë quajtë fshatë. Po, në një fshatë Lamias në Greqi. Ndërko kontaktet i kishe të shpeshta, apo i të merte rral? Rral më merte, më 3-4 ditë më merte. Ndërko ishte nëna dhe babaj i ti që vendosën dhe këmgullën që të shkoje ti atje. Po. Në momentin që ti e vendose që do nisesh e drejt Greqis, në mënyrë ilegale, se nuk ishe dokumenta se bashko me djalin e vogël, si e priti Jetmiri? Jetmiri jeton të me një shok, me një koshëririn e ti në Greqi, dhe nuk ishte, se për shumë, bashkjeton të edhe me këtë greken, bashkjeton... Që i dhe zbuluat më vonë, e qartë? Dhe kam dhejnë të 20 ditë. Jo, në momenti që ti i the, unë do njësëm në Greqi, si e pritja i lajmin? A i nuk i erdi mirë për të vajtur. Sinqerisht, nuk e priti mirë për të vajtur. Nuk donëte që të namerte... Si ty dhe djalin? Po, po, nuk donëte. Dhe thoshte, unë nuk kam shtëpi, dhe baba i Jetmirit ka shitur traktorin, dhe Jetmirit më këto 2 vjetë e gjysëm nuk ishte asë edhe një lekë. Dhe ka shitur zetorin dhe ka ma një shpi me qira. Nuk ka qenë babaj nga Shqipria, vjeri juaj që e ka ndimuar Jetmirin me para që a i të merte një shtëpi me qira dhe të bashkosh me nusen. E qarë, sepse besoj që edhe vjeri dhe vjera mund të kenë dyshuar diçka që kanë tentuar që të bashkojnë ty me burin dhe ju të jetonit bashk. Ti u nise, morët një shtëpi me qira, si ishte jetesa juaj në fillim në Greqi? E vështiri ishte, nuk, ose a ju s'kishte as edhe... Të ardhur. Asë një të ardhur s'kishte. A punon të Jetmiri? Me raste, nuk se punon të shumë, vetëm rinë të bashkjeton të me ta, me atë greken. Por, kur shkove tia, i nuk bashkjeton të me atë. Normalisht, jeton të me ty.
pavarësisht se takoi dhe ti arritë ta zbuloje tradhtim bashkëtorë, por kur ti shkove ai qëndronte me ty. Të paktën në darkë vinte te ty. Jo, në orën 2 të natës vinte, nuk vinte. Jo, nuk vinte te mua. Por a flisje ti komunikoje që pse kaq vonë, sepse ai për punuar s'punonte? Jo, i komunikoja kështu, nuk i vinte mirë kur i flisja unë pse vjen kaq vonë jetë mirë në 2 të natës. Donja për familjen, ai nuk ishte mendje për familje që të jetonte të bashkë me djalin e tij ose me mua fare. Për shkak të gjuhës ti e kishit pamundur të punoje, të Jo, gjuhën di të komunikoj greqisht e di. Por nuk donte të bashkë jeton. Ti në kushkove në fillim nise punë apo edhe ti rrie në shtëpi? Jo, punova më shumë se një javë, kaq punova atje, nuk se kisha punë, se isha edhe i njohur me në Greqi. Pra, nuk e njeh vendin, e kuptoj fshatin ku ishte vendosur bashkëshorti. Për shkak se ai vinte në orët e vona të natës, nuk punonte, ti fillove të dyshoje. Si lindi? Si arriti ti të kuptoje që ai mund të kishte një tjetër femër në jetën e vet? E kishte, po e kishte dhe unë. Si e zbulove ti? Unë e kam kapur me biçikletë, i kam vajtur 4-5 herë dhe e kam gjetur me derë mbyllur. Përpara se ti të merrje biçikletën dhe ta ndiqje. Ti nuhate diçka, kuptove diçka. Si arrite të kuptoje? Arrite nëpërmjet telefonit, i zbuloje diçka. Si kuptove ti që ai kishte një tjetër femër? Në momentin që vendose ta ndiqje dhe ta kapje në flagrancë bashkëshortin. Unë e kapa dhe me anën e telefonit dhe celularin e tij nuk donte, sepse më po t'ia zija unë me dorë, ai nuk donte t'ia kapë. Ti t'ia prekje celularin. Fare nuk donte. Sepse ti e njeh gjuhën greke dhe mesazhet greqisht që i dërgonte partnerja e tij. Ajo që kishte bashketuar, ti arrije ti kuptoje, se një e mirë gjuhon. Ky ishte dhe arsye që ai nuk ta linte telefonin. Ja, fare, ja. Po? Pra ndaj, si që ndenjë takto 2 muaj e gjysëm, si që na juri konflikti, ajo më hëngri pa besë dhe më tha që ti do ikësht në Shqipëri, se pse do mbyllen kufitë, edhe... Për shkak të Covidit? Po. Po? Pra ndaj erdha në Shqipëri unë, në ditën që kam erdhur, më kanë thënë familjarët e jetë mirit, që merë robat dhe ikë në familjen tënde, sepse jetë mirë nuk të do me. Por pa ardhur këtu, e lam bisedën të tradhtia bashkëshortore, momentet më të vështira të jetës tuaj, kur ti vendose të merje bicikletën, të dilje nga shtëpia dhe të ndishe bashkëshortin tënd. Po, sepse unë kam ndjekur me bicikletë, sepse ajo nuk vinte, rinte vetë me këtë greken. Dhe ti dyshove që ajo kishte një greke? Po, dyshova shumë. Sepse atje rinte, nuk donte të vinte në atë shpinë që morëm në me qira, sepse unë e kam kapur me... Si justifikosht e këty kur ti a i qëndronte në një tjetër familje? Qfar punonte, qfar bënde në atë shtëpi? Si justifikosht e këty? Po, punonte atia, të kjo Grekia, punonte dhe nuk vinte. Derë më 2 të natës nuk vinte. Dhe ti nuhate dhe kuptove që ata mund kishin nisur bashkë një marrëdhënie. Po, po. Kjo shtetas e Greke, sa vjeç ishte? Kjo ishte 25 vjeqe. 25 vjeqe, se jetë mirë është 35, ti e vetëm 29 vjeqe. Ndërkohë more bicikletën dhe shkove të këbanesa e kësaj shtetase greke. Po. Më të rëgo, qëfar ndodhi? Atje ndodhi, ka qënë dera mbyllur, kanë qënë të dy bashkë. Po. Dhe i kam thonë jetë mirit, trokita atë dera, më hapi grekja dera. Dhe ndoli jetë mirim, tha mua, qëfar do këtuja? Thash unë kam herdhur, sepse... Ti vetëm këtu pori, dhe nuk me erdi mirë, kure kam kapur me derë mbyllur me greke në atje, më ka erdi shumë rëndë. Dhe pra ndaj, më tha mua, ti tha më të largohesht, ta pektuash, ta s'ke pun, tha të vishë në grekja. Thash unë, dakor, ti në qovë se do të mbash greken, mba e thash, por kemi një fëminë mes dhe të radhë atinë, unë nuk e donja, sinqerisht nuk e donja të radhëtinë, se minë më vjenë... Asti temër nuk e do të radhëtinë. Më vinë të keqë për djalin. Jo, tha, unë e kam shoqëri, tha, do mbaj shoqëri, tha, nuk e kam, tha, e kam shoqëri. Ta më hoj? Po. Dhe të tha, të largoheshe nga shtëpia? Po, po. Ti u largove nga shtëpia e kësaj shtetase greke? Po. Dhe a i erdi në mbrëmje, qëfar ndodhi, se besoj keni pasur konflikt me njëri tjetrin? Po, kemi pasur. Për pos që a i e ka më huar, po? Po, kemi pasur konflikt e i tha, është jetë mirë. Mos vazhdo më të vesh të ajo, ose ajë ti ikë me një vënd tjetër i kam thënë, se sa aty, jo, tha, unë nuk ikë për këti vëndi, unë do rritë, tha, aty, tha, dhe bajte shoqërinë atje, bajte i greken.
Unë mora bicikletën dhe ika në shtëpi dhe na hyri në darkë, në fakt konflikti dhe na dëgjuan shtetasit grek, na dëgjuan. Po. Ta afërmi aty, than folën greqisht ata, mi e laf pse gërrindet, donin që të lajmëronin policinë aty. Po. Dhe më tha jetë mirë, tha e shikon çfarë po bën, tha. Thash nga ana jote po bën këto, thash nga ty po vinë të tëra, thash unë se e prita 2 vjetë e gjysëm, as dërgonte për fëmijën, asgjë, dhe familjarët e ti më kanë nisur që ik se jetë mirin nuk ka mend jetë mirë. Ka marrë rrugën shumë të keqe dhe kur të vish me jetë mirin në Shqipëri. E kuptoj, prindi nuk kanë dashur që ti të ndaheshe jo. Me jetë mirin, por ai e mohoi se kishte një marrëdhënie me shtetasen greke edhe pse ti shkove dhe trokite në shtëpi dhe i gjetë të dy të kyçur në atë banes, ai gjithmonë e ka mohuar, por si arritet ti ta zbuloje që ata kishin bashketuar bashk kur ti jetoje në atë kohë në Shqipëri me djalin dhe ai punonte në Greqi? Sepse ai vetëm atje me anë telefonate flisnin. Ati e gjende bashkë, fshirë razi fliste me ta, se unë e kuptonja. Dhe në ta 2 muaj e 10 ditë në Greqi. Dhe kur e kam kapur me derë mbyllur, nuk ishte më keqë. Pas ati episodi, që ti e kuptove dhe zbulove që ai të trathon të tashmë, po. Vendose të ktheshe në Shqipëri. Po. U ktheve në Shqipëri, që farë? U ktheva në Shqipëri, sepse a i më njësi, se unë doria në Greqi. A ti nuk doje të vjenë jo, në Shqipëri? Jo. E kishe falur për atë që e kape? Po, e fala, i thash, për jeshtë të fëmijës nuk e duat radhëtin, thash, jetë mirë, thash, të mosë veshme të ajo grekja, jo, unë e kam shoqëri, tha, dhe unë atë do mbaj, tha. Dakor, të më bëri tamponi, më nisi për Shqipëri, kam erdhur në 5 mëngjezit, familjarët e jetë mirët më kanë thënë që mund të lajmërosh babaj, të vje, të marri, sepse jetë mirë, e ka vendosur që nuk të do me. Dhe ka që një moment i vështirë. Shumë, po. Kur vjeri dhe vjera të thanë këtë. Unë pavarësisht se unë me vjerin kam shkuar shumë mirë. Shumë mirë kam shkuar. Dhe më kanë ndeshur si vajzën e tyre. Po më thaj që djali im ka marrë rrugën e keqe. Dhe djali tim tha nuk ka shtëpi më aty. Tha, bëni çfarë të doni, tha. Dhe djalin më kanë marrë 3 ditë, ja u kam lënë djalin, prindërve të jetë mirit, dhe nëse kanë kërkuar me. Këtë komunikim për ndarjen nga jetë miri nuk ta bëri vetë jetë miri, por ta bëri bëbajti, momenti që ti mbërritja në Shqipëri, ata të thanë që ti të largohesh, të merje roba dhe të shkoje të familja juaj. Por vetë me jetë miri pate në një komunikim, më pas? Më pas, vetëm për punën e prokurës, jo, më pas, jo, nuk kam pasur, me vetëm për punën e prokurës të djalit, i kam thënë se kam një vlla në Greqi, dhe dua të marrë djalin ti, se aty jam në prindrit e mi. E kuptoj. S'kam as një të ardhur. E kuptoj që je lidhur për prokurën dhe dohet të largoje për të vazhduar jetën nga e para në Greqi, me ndihmën e familjarëve. Por momenti që vjeri të tha, jetë miri nuk të doma, që besoj ka thënë fjalët e të birit, a i mund t'i ketë njoftuar. Ti, a mundet të flisje me jetë miri, vetë, ta dëgjoj edhe nga goja e ti këtë ndarje, dhe pse paka shumë, martesës tuaj po i vinte fundi, që në momenti që ti e kape matë në shtetin grek me një shtetase greke që të trathtonte, a i të preu biletën dhe të nisi në Shqipëri, a i nuk donë të ti ishte afërteje dhe djalit, pra, kishtë ardhë fundi kësaj martese fatkesisht, por jetë miri ta komunikoj vetë ndarjen? Jo, nuk me ta vetë ndarjen. Sa ko u bë nga momenti që ti erdi në Shqipëri dhe undave nga jetë miri? Erdha në shtator, ditën që erdha... Shtator të kujt viti? Të 2021-shit. Të viti 2021, po, vetëm për para disa muajve, ke ardhur në Shqipëri. Nga shtatori, deri më sot që kemi hyrë në maj... 8 muaj, për ne. 8 muaj. A ke kontakte me jetë mirin? Jo. Fare, a i nuk ju merë në telefon? Jo. Ti ke arritur të marrësh në telefon? Kam arritur, po. Qëfar të ka thënë? Të është përgjigjur? Më përgjigje dhe... Më nxirr djalin, ja kam nxirrë, i kam thënë, në qoftë se ke dëshirë që të flasësh, të komunikosh me djalin, të marrësh, ai nuk merr vete. Nuk merr vete. Të pyesi për djalin si është, i kam thënë që sa herë të duash të flasësh me djalin, ai nuk do të komunikoj as me djalin. Fare, nuk do. Por djali i cili sot është 5 vjeç, mos gaboj. 5 vjeç, po. Besoj që pyet për babain. Pyet, po. Janë momentet vështira, kur ai të pyet dhe çfarë përgjigje i jep ti si nën? Si nën, të flasësh me babin, i them, se babi punon për ty.
Paj nuk ka ngrohtësi pe prindër, pe babai. Që ti dërgoj një diçka se fëmia gëzohet kur babai dërgon e ka pe babait apo prokurën ta dha? Jo. Nuk ka dhënë as prokurë asgjë. Jo. Ti sot kërkon divorcin. Po. Pse nuk je drejtuar gjykatës së dashur Blerina? Po, nga mundësia, vërtet, nuk jam drejtuar gjykatës. Për shkak të gjendjes ekonomike, po. Nuk je drejtuar gjykatës për të bërë divorcin. Po. Por je të mirit, ja ke thënë, ja ke komunikuar që ti drejtohemi gjykatës dhe të bëjmë divorcin, ai të vazhdojë jetën e vet dhe ti padyshim të vazhdosh jetën tënde, se je vetëm 29 vjeç, edhe pse je nëna e një djali 5 vjeçar. Po. Ai më ka thënë, për punën e divorcit bëj çfarë të duash, unë divorcin unë nuk e hap, më ka thënë. Pra ai nuk i drejtohet gjykatës. Jo, për ndarjen. Ai vazhdon të jetojë te i njëjti fshat në Lamia. Po. Dhe në një farë mënyre ti sot nuk e kontakte me të. Jo. Vetëm nëse ai u merr dhe kërkon djalin. Ne do bëjmë të pamundur që mes ditën e sotme ta marrim jetmirin, 35 vjeçarin, i cili ndodhet me banim në një fshat në Lamia të Greqisë. Pasi është 29 vjeçaria nga Pogradeci, Blerina Beshello, që mban ende mbiemrin e bashortit, se ende nuk është e divorcuar, e kërkon divorcin, por për shkak të mundësive ekonomike nuk mundet dot të divorcohet, të ndahet për të vazhduar jetën me djalin e saj 5 vjeçar, ku kjo nën kërkon të rinisë sërish tjetër në shtetin grek. Në fakt në këtë vend ti ke kujtime plot të hidhura në Greqi. Po. Ndarjen me bashkëshortin. Unë kam ndeshur, pra pavarësisht po tradhëtia qenë kërka shumë e vështirë, shumë gjerën. Se nuk e pa ndeva, se nuk ma tha mësy, po ja u kishtë të thënë familjarëve të ti. Ndarjen. Po. Aja asë njerë nuk e pranoj të rathin bashkërtore dhe nuk e mori asë njerë guximin që të thosht e nuk të dua më dhe ti vazhdoj jetën të ndë. Jo. Por ishte vjera dhe vjerja i që ta komunikoj këtë lajmë. Po. Ndërkohë i lutem regjia, zilin le ta kemi në transmetim të jetë mirë Beshellos, me shpresën që ai do na përgjigjet nga ana tjetër e telefonit. Është babai i një djali 5 vjeçar që nuk kujdeset sipas nënës, sipas Blerinës. I ka të pakta kontaktet me të birin, por sot kjo nën kërkon të divorcohet, pasi duhet dhe një prokur nga babai që ajo të niset drejt shtetit grek. Një prokur të cilën jetë miri nuk ja jep nënës dhe mbi të gjitha nuk i përgjigjet në telefon. Po bie Zilja e jetë mirit, uroj dhe shpresoj që ai të na përgjigjet, na japi telefonin, ndërkohë që mund të jetë një orar pune, ne nuk e dim. Është një orë para në shtetin grek. Do ta presim deri në Ziljen e fundit, por gjithsesi unë shpresoj që të ndiqemi edhe nga familja Beshello, për ta njoftuar të birën e tyre jetë mirin, që me zitën e sot me ne emisionin pa gjurmë, bashkëshortja, ish bashkëshortja, por edhe pse me dokumenta ta ende rezultojnë të martuar. Razilja, tentojmë dhe njerë të arimarim, sepse unë jam e sigur, në momentin që emisioni do t'i dhe në kanalin tonë YouTube, a i do na kontaktoj me njerë. Ndaj dua që ta kem live në transmitim dhe nuk dua të kem komunikim pas kuintave, po ta kem këtu në të transmitim live, sepse sa herë kështu në ndodhë, në momentin që kemi një palë të ftuar në studio, palën tjetër ne bëjmë të pamundron, ta marim në telefon, do njerë nuk na përgjigjen, ata e shikojnë emisionin në kanalin tonë YouTube në Report TV, apo njoftojnë nga familjarët e tyre, me njerë lidhen, por e rëndësishme është që gjithë një palën tjetër ta kemi në transmitim live dhe jo pas kuintave. Është moment i duhur këtu në emision dhe jo në zyra tona për të folur me Zotin Jetmiri. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Me Zotin Jetmir Beshello flas? Po. Më falë që të shqetësoj. Unë jam Odeta Dume, një gazetare nga emisioni pa i gjurmë në Report TV këtu në Tiranë. Po. Në studio kam të ftuar bashkëshorten tuaj, ish bashkëshorten, edhe pse me dokumenta ju jeni ende të martuar. Kam Blerinën, 29 vjeçaren. Po. Ju prej 7 muajve jeni ndarë. Po. Pse erdhi kjo ndarje, jetë mirë? Po, po, normale. Pse normale? Si erdhi ndarja? Pse undat ju? Nga... Si erdhi ndarja, dhe si nuk mund të të shpjegoj edhe në telefon, që amë edhe në kumë me gjitha ta. Erdhë su probleme këtu. Sepse
Blerina po tregon që ndarja erdhi për shkak të tradhtis. Ju kishit nisur një tjetër lidhje në shtetin grek. Po, tradhtisë. Për një tradhti njeriu të kap, të gjen duke bërë atë punë. Unë nuk si edhe njëherë se nuk të dëgjova. Thjesht. Edhe njëherë nuk të dëgjova. Për tradhti njeriu të fal, nuk të dëgjova qartë. Si e the? Tradhti njeriu të ndan kur të kap me tjetrin. Kur të zë po sa them ti. Por jo, tani në momentin un realisht ndonjëherë në këtë program e kam shumë të vështirë që të mbaj zë të mbaj anën e askujt, por ju kë quani tradhti në momentin që gruaja të hapi derën e dhomës dhe të gjejë në shtrat me një tjetër? Se në momentin që ajo arrin të zbuloj mesazhin në celular, arrin të zbuloj që në një banesë ti rin nga në gjezi dhe në darkë dhe derën kyçur, çfarë doni ju më shumë? Nuk është e vërtetë. Edhe pse është drejta juaj, të vazhdoni jetën ashtu siç ju dëshironi, por në momentin që nuk e doni më partneren tuaj, është më e ndershme të kërkoni ndarjen. E qartë, për shkak të shumë problemeve ti e ndar. Po mënyra se si e ndar është pak e rëndë për një nën, që ju e dërgoni në Shqipëri dhe nuk i jepni lajmin që nuk të dua më. Nuk ka mënyra e rëndë fare. Po ka qenë babai juaj që i ka komunikuar ndarjen. Do të edhe këtu. Ka qenë babai juaj që i ka komunikuar ndarjen. Po ti në qoftë se burri apo gruaja të krijon probleme, un kam 10 këtu. Po hapi të gjithë, kam shokë, edhe shokë këtu ku rri, e kam fjalën e punës. Ma mbien mirë që ti paske shumë shokë aty. Namin që të kapa me grua dhe mërë të shpëtime... Jetë mirë, nuk do t'i futemi këtyre detajeve, jetë mirë. Jetë mirë. Se e kapa buri me nusë në tënde. Do me si e kapi, më kapi mua duke bërë me atë dashuri, atër e kapi, ajo hyri në zomë... A trati quet vetë momenti që gruaja të kapi duke bërë dashuri me tjetrën. Hyri dhe ajo për lantejnë... O jetë mirë, është jeta juaj personale. Unë isha në banjët, do me thënë, nuk më ka kapu zërë, kur kapi njëri ju, e kapi, si ta dhe mund të dhe, si e kapi tjetër duke bërë mua betë. Unë atje e rëgjësumi se ka dhe një dhe vetë atje. Mua betë me dërë mbyllur, thotë Blerina. Dhe më dytë natës nga nata, jo një ditë, po nga nata. Me gjitha të ka marë të gjithë njëzit në telefon këtu, ju ka të vëlejzëve, ju ka të në shërë, ka pa burin ti menu, edhe ajo ka probleme dhe me këte. Të lotëm, më të jetër, pa tjetër, më të fasësh. Pa e kapur. Se neve jemi nda për gjera të tjera. Blerina, më të flëmë. Për qëfar jenë darjet mirë? Nuk të shërë dhe do se... Pa, që më dhe në makinë, pa. Po, të lutem, sepse jetë mirë. Në fund të fundit kjo është jeta juaj personale dhe ju jetoni si të doni. Nuk do ndrym të kjo pjesë, dhe pse më vjen keq për Blerinën, e cila sa ndodhet e vetme me një djalë. Një njeri, edhe, nuk bëhet me. Po të pyet Blerina. Nuk probleme deri këtu, kur mua më largovi nga djali tim, që asë ka folua s'kam berë. Po si të largoj nga djali, Blerina? Jetë mirë. Në gjitha te. Nuk ka që. Jetë mirë. Po. Blerina jam. Me djalin sa herë të kam thënë për komunikimë dhe nuk e marr as edhe një herë. Nuk e kam djalin moj, tash në fund një herë më ke marrën ke thënë ti më merrën vetë në telefon. Okej, të kam thënë edhe për punën e prokurës së djalit. Pse nuk e dërgon vetëm me gënjeshtra? Është gjë që unë, është gjë që unë nuk e bëj dot. Prokurën e djalit, nuk e kam unë dorë. Vajta pyeta më thanë, duhet të kesh kartë, nuk të bëhet me 6000 orë. Si ti them unë? Jo se bëhet prokura, bëhet në avokat. Po jo, është pritje këtu ajo ato të bëhet. E mua nuk bëhet, është e di ti ne unë po e di. Po mirë more, po mirë i dashuri jetë mirë. Po mirë i dashuri jetë mirë. Mund të vish në Shqipëri dhe t'i japësh prokurën anës. As me gënjeshtra. A mendon ti për fëmijën tënd? A me ndonë ti për fëmijën tëndë, i cili është 5 vjetë? Nërko që nuk e dëgjoj mirë, se duke që ndodhet në rrugë. Nuk të dëgjojmë qartë, jetë mirë, si pas Blerinës ti nuk dërgonë para për rritjen e djalit. Shumë rallë e merë në telefon djalit tëndë për të folur me të. Nërko që nëna... Nuk më ka ma jetë më njerë i djallë, bo më të e vejtë. Dë mërë të flasë i vejtë, nuk tua me lidhje. Punë, ato që beri, dhe ti mbaje. Mua nuk të gjëmë për probleme. Ja, unë s'kam berë... Dhe të më marri për e fondë të kote, da fol me djallë. Ka, ku me kanë djallë?
Po ti je interesuar do njërë për fëmijën të anë të që ta marrë është të kam thanë që merë më telefon dhe nuk merë më telefon. Nuk marrë më telefon me. Po te s'ke interes për fëmijën tante, s'ke interes fare për fëmijën tante. Po ta marrë në telefonë, e ke shpaj më apërritit e. Po të ma ke zirë dhe të folë me tjarën në. Ti më ke thaj që më është përmejnë ata. Jetë mirë, se ndoshta në këto studio televizive, në këto transmetim live nuk mund të zgjidhet asgjë. Jetë mirë, ka shumë rrugë dhe ka shumë mundësi, të lutem, jetë mirë, ka shumë rrugë dhe shumë mundësi, që ti po të kesh dëshirën, pas kuintave, stafi do të orientoj se si ti të dërgosh prokurën nënës, së djali që ajo të niset në shtetin grek. Ka shumë mundësi dhe shumë rrugë, për çështje dëshire, jetë mirë. Unë vajtë arrestot, ka vajtë në kepit. Unë nuk e di se ku ke shkuar dhe se ku ke vajtur, por të garantoj që ka plot rrugë dhe mundësi. Është vetëm çështje dëshire për t'i dhënë nënës prokurën e cila duhet të lëvizë medialin. Ndërko, nëna apo Blerina, ish partnerja juaj, do i drejtohet gjykatës e cila do kërkoj divorcin. Dhe pastaj do vendosi gjykata kush do ketë kujdestarin e djalit, që pa dyshim dyshohet që do jetë vetë nëna, dhe ju do keni detyrimin ushqimor, besoj. A më kuptosh sa do të? Jo, duhet të më kuptosh dhe ti mua, që pas disa kohësh do përballesh ti me një vendim gjykate, që duhet i plotësosh të gjitha ato që do vendosë gjykata. Me cilën ka gjykata që plotësosh? Kur ti vendosë gjykata, se nuk jam unë gjyqtarja që vendos, por po të sqaroj. Po të sqaroj që Blerina do i drejtohet gjykatës për të kërkuar divorcin dhe vendos gjykata pastaj për fëmijën. Po. Që pa dyshim edhe ju do keni detyrimet tuaja. Po si njerëz në detat ta vendosë gjykata, nuk mund të thotë ajo. Sko djalin me primo se ndaloj djalin, na se prit fëmijën. Në mënyrë absolute që Blerina s'duhet ta ndaloj djalin, të flasim me ju, jam kundra kësaj gjëje dhe ti ke sërish të drejtën të pagosh detyrimin ushqimor për djalin, sepse ai ka nevojë të rritet dhe nuk do presi djali vendimin e gjykatës për të shkolluar dhe për të dhe më vjen mirë që i di rregullat. Në fakt në parim të gjithë i di rregullat, po puna është se sa zbatohen këto rregulla. Nuk e di. Jetë mirë, po shkoj drejt fundit. Po shkoj drejt fundit dhe do të lë 2 minuta. Po, mund të më thuash. Po, në çonse ku të bëhet ndarja, në çonse Blerina e zhitet djalën, të kishte lidhje me prindër dhe me mua, unë do të ndimonja. Ajo janë mbyllit dhe e fare, nuk tonë të hasë me tjallë në tjenë, edhe unë të rogat në shkaguaj tjenë. Dhe eri sa të vendosi gjukata ti që do shkaguaj. Gjukata s'ka vendosu tjenë, kur të bendarin, vendosi gjithë. Pa tjetër. Blerina, ndoshta me këtë emision, jetë mirë, me këtë emision, mund të... Atëherë, nuk e di nëse Blerina i ka bërë këto gjëra, Blerina thotë nuk e mbyllur telefonin dhe s'kam patur nuk e kam mbyllur telefonin për të folur. Sepse po shkoj drejt fundit, kam dhe një tjetër histori nga Pogradeci. I dashur jetë mirë, ndoshta në përmjet emisionit pa gjurmë, a mund të gjeni ju të dy gjuhën e përbashkët për hirtë ati fëmije, ku edhe Blerina telefonin do të hapi që ti të kesh komunikim me djalin tënd 5 vjeçar, por dhe ti të dërgosh detyrimin ushqimor. Pa po, që që është rëndësishme që ti të hapësh telefonin kur ai të merë, për të folur me djalin. Po s'ka marrë asë njërë, për zotin, asë njërë nuk ka marrë. Por ndoshta pas kujtave do flasim. Jetë mirë, të falenderoj që do pata në këtë lidhje. Djalin ndodhet në ambientet e Report TV, nëse dëshiron, sa po unë t'i jap reklamat, mund të marrim në telefon dhe të flasësh me djalin. E kemi këtu në ambientet e Report TV, të falenderoj. Do të lidhim ne, me djalin, pa tjetër, të falenderoj. E dashur për Blerina, po shkojmë drejt fundit. Në një farë mënyre, unë e kuptoj që ti je një femër që ai të ka lënduar zemrën. Ti pretendon se ai të ka tradhtuar dhe ti e ke kapur mat, edhe pse i mohoi vetë jetë mirë. Sot jemi një djalë 5 vjeçar ku do vazhdosh jetën tënde, i ke dhënë fund kësaj martese, por ndoshta ndonjëherë disa gjëra duhen të harrohen dhe për hir të atij fëmije të gjeni gjuhën e përbashkët me ish partnerin tuaj, me babain e fëmijës, për rritjen e djalit, për rritjen e djalit, jo për bashkimin tuaj. Ai ka jetën e vet, jetën tënde. Për hir të djalit, juve duhet gjeni gjuhën e përbashkët. Dua ta mbyll me një mesazh, se besoj që telefoni ende s'e ka mbyllur dhe po na dëgjon. Një mesazh. Një mesazh që kujt do t'ia drejtosh? Unë vetëm për hir të djalit të dua që të arrisë atë djalë, dua që të mjapi vetëm prokurën të vetët e vllaj, dhe dua
për divorcin, të divorcohen. Për pjesën e divorcit, ne do të ndihmojmë patjetër, në përmjet zyrës së avokatëve që operojnë falas, jo vetëm në Tiranë tashmë, por edhe në Porrethe. Për sa i përket prokurës, ne do flasim me Jetmirin, sepse ja thash dhe vetë Jetmirit, ka shumë rrugë dhe mundësi se si ai të japi ty prokurën, vetëm është çështje dëshire. Të falenderoj dashur Blerina që pata mes ditën e sotme në studion e emisionit pa gjurmë. Falenderoj dhe Jetmirin sepse ende ka telefonin hapur dhe është duke na dëgjuar. Kemi ardhur në fund për këtë pjesë të parë, do ndjekim reklama, do rikthehemi bashkë në pjesën e dytë të dashur miq, një tjetër histori po nga Pogradeci, po të njëjta probleme, vetëm pas pak. Jemi rikthyer në pjesën e dytë të dashur miq dhe në këtë pjesë të dytë do të sjellim historinë e një 38 vjeçare nga një fshat i Pogradecit. Ajo quhet Elona Nikollari, është nëna e dy fëmijëve, e cila është braktisur nga dy partnerët e saj pasi dy fëmijët i ka sjell nga dy martesa të cilat të dështuan me ndarjen. 38 vjeçare ndodhet me mua në studio, unë menjëherë përshëndes Elona Nikollari, përshëndetje dhe mirë se erdhe. Ke shumë emocione, e shikoj. Kam dy fëmijë. Ata duan, e di ti, duan shtëpi. E dashur qetësohu pi pak ujë, sepse të ka mbështetur babai mes ditën e sotme, i cili të ka shoqëruar në studion e emisionit pa gjurmë, zoti Banush Likollari, përshëndetje dhe mirë se erdhe. Përshëndetje. Një histori e trisht ajo që na keni treguar për vajzën tuaj. Jo vetëm që është braktisur nga dy partnerët e saj dhe ka sjell në jetë dy fëmijë, që vajza është 12 vjeç dhe djali 7 vjeç, por është ushtruar. Djali është 13. Djali është 13 vjeç, ndërsa vajza klasë parë është kjo. 7 vjeç, vajza është klasë parë. Klasë parë. Me djalin. Por është ushtruar dhe dhun ndaj vajzës tuaj nga bashorti i parë. Po, ka patur çdo familje ka atë, po çdo familje ka, e por ka dhuna shumë pak. Kjo ka bashkëtuar në Sarandë. Do na i rëfeni të gjithë historinë, do mundohet edhe vetë Elona të na tregojë atë që ajo ka përjetuar dhe pse është divorcuar dhe nga partneri i dytë. Elona e ka pak të vështirë me sa shikoj me ditën e sotme të flasi. Të flas pesh me pak me ashtu, po me këtë të dytin nuk ka bërë celebrime. Nuk ka bërë celebrime. E ka marr. Ka qenë bashkëtes. Pa djenin ton ka ikur, pse kush e ngatroi nuk e di. Dhe duhet përcaktuar, zoti Banush, që Elona, në momenti që u largua nga banesa juaj dhe jetoj për një kohë të gjatë me partnerin e saj të dytë në Sarandë, rezulton të humbur. Ju e keni denoncuar vajzës ti të humbur në polici. Kur iku, kam bërë denoncimin unë. Bas 4-5 ditëve, unë njoftua që jam fila vend. E dashur Elona, kur ike, nuk njoftove fare në familje se ku po shkoje? Ku ike, në për... E tha me tha vela, ik për këtus, me tha mërë dhe gjenuse, me tha mërë, unë ika. Pa tha qëni me tha mërë me gjithë babi të tërë, të unë ika. Pa tha ku vata në Sarandë, me tha mërë dhe bashkojmë të dy, dhe matojmë. Pa tha ku e bënë fëmin, a i të praktisi? Më mashtrovi, më gënjevi. Por për të kuptuar qartë dhe me më shumë detajes, qëfar ka ndodhur në jetën tuaj, ndërkohë që ti e mbuluar e gjitha nga djersët, ndërkohë që redaksia të na ndihmoi një nga gazetarët me një farsolet, se kuptoj që ke mbuluar nga djersë dhe ke shumë emocione, por ne sa të qetësohet Elona të marri veten për të rrëfyer atë që ka përjetuar përgjatë gjithë jetës së saj, nga dy martesat që fatkeqësisht dështuan, ne do ndjekim një material, një kronik që ka përgatitur gazetaria Xhila Durishti dhe rikthehemi në studio. Historia e sotme na ka çuar në fshatin Piskupat të Pogradecit, nën e dy fëmijëve, Elona Likollari merr guximin të flasë për dështimet që i ndodhen në jetë, njëra pas tjetrës. Kur sot rritet vetëm me djalin dhe vajzën, 12 dhe 7 vjeç, pasi asnjëri nga baballarët nuk interesohet më për to. 38 vjeçarja pati martesën e parë me Nesti Velillarin, 13 vite më parë. Dhuna nga bashkëshorti ishte e pranishme çdo moment, ndaj një vit më pas, Elona i jep fund martesës, kur në jetë kishte ardhur djali dhe kthehet tek shtëpia e prindërve. Sot Nesti jeton në Greqi dhe që prej 12 vitesh nuk është interesuar më kurrë për të birin, të cilin e la vetëm 6 javësh, por fatkeqësi do të ndiqnin njëra tjetrën për 38 vjeçaren. Duke u ndjerë si një barrë për familjen, Elona kërkonte të largohej nga shtëpia e prindërve të saj,
Ishte viti 2014 kur u njohë rastësisht pasi nga trejse numri në telefon me 20 vjeçarin Vasil Bega nga Saranda. Pasi folën disa herë, ata vendosen që të takoheshin. Vasili vendos të udhëtoj drejt Pogradecit për ta marrë Elonën dhe së bashku të mund të jetonin në Sarandë. Pa i thënë asgjë familjes, lë djalin e mitur tek prindrit dhe Elona largohet me të dashurin e saj. Një javë me radhë, ai u shpallë humbur pas denoncimit që familja e saj bëri në polici, deri ditën kur telefonon familjarët, duke i pohuar se kishin vendosur të jetonin së bashku. Një vit më pas në 2015-ën, në jetë vjen vajza, ndërsa djali po rritej nga gjyshja e tij në Pogradec, pasi Vasili nuk ja pranoi kurr. 6 vite jetuan bashk, kur gjithçka mori fund në vitin 2021, Vasili e kthen Elonën bashk me vajzën tek familjarët e saj dhe largohet për të mos e kthyer më kokën pas as për të bijën. E rikthyer dy herë në shtëpinë e prindërve, me peshën e fajit mbi shpinë për fatin që nuk e pati në krahun e saj, Elona rritet vetëm me dy fëmijët e saj në kushte tepër të vështira. E ndjen fort dhëmbjen që u ka shkaktuar prindërve, përpos konflikteve që ka edhe me të vëllan, pasi ky i fundit kërkon ta nxjerrë edhe nga banesa. Kjo është historia e 38 vjeçares, Elona, nëna e dy fëmijëve që ndodhet me mua në studio. Dhe ndërkohë e dashur Elona dhe zoti Banush, do ta nisim historinë për para disa viteve, kur Elona, besoj mund të ketë qenë 24-25 vjeç, kur ju e martuat për herë të parë me Nesti Velillarin, quhet bashkëshorti i parë, mos gaboj edhe me emrat. Të kujtohet Elona, momenti që u largove dhe u martove me Nesti? U martohëm në e, pata nuk shkojnë mi me burë në parë. Ati, e me thëshë në të kunatët, rrif Elonën, thëshë, në bini në bakut, në kokut, në trupi. E që unë në kapë të këshu, e të në futën në kasollët, e peshonin në këshu, në kokë për pjetë. Pra, nda jush ka ushtuar dhunë, po më të regon Elona, burri apo kunatat? Kunata i thëshë atë e burri vritin një lonën, thëtë. Më binin në këte në baku, në trupi, e nuk më linjin mua. Sa vite e martes që ndroj Elona, zoti Banush? Ajo martua në shatin Dunic të Mokrës. Dunic të Mokrës, po. Ati pati një problem familjar, unë ishë në shpi. Ati shkisha fara kurse, unë ishë fara, zhe për zhe, ati më rrifin. Pati shërë, kam shkuar në shatin Dunic të Mokrës, e kam marrë në shpi. Martesa u bo me mblesëri, besaj? Po, bimë në radhë misime, ta në fakt. Po? Dhe thamë, po si pjekim, si janë të dy, ke përësysh. E qartë. E mora në shpi, bërit të librimet aty në shatin Ilirova, një vend aty. E mora dhëndri në shpinë deti. Në shpinë tënde? Në deti, e. Po? Dhe, sa në deti pak, ca muajsh, kështu një vit, a ju u largua pasaj. U largua ku? Familjarët nuk e donjin. Familjarët e Nestit nuk e donin vajzën tuaj? Të Nestit nuk e donin. U vajta dhe në shpi, u sashtë, të motrave, të vëlletrave, nuk e deshin. A ju jeti me qëllim për të lena tuk, e pasme se bimi në radhëmisie. Basi hiku a ju, e su duk me, sot vati 3-14 vjetë, shuni, po vete, asë e ka pa me sy, ta shoja, asë në dhima që përgjeve, bërë kam bërë dhe gjyqi. Pra ka qëndruar shumë pak me bashkëshortin e pare, Elona? Po, po. Përret një vit e pak. Fëmija ishte i vocë, këtë kemi rritur ne me gruan. Ka qëndruar në shtëpin tuaj, apo? Shtëpin tuaj, e mbajta u, ka bërë të librimet, ka bërë të librimet, ka bërë dhe pashaporëzim aty. I qartë. I lirova një dhombë, ke pasysh? E kuptoj, dhe e morë dhëndrit aty brënda që t'ishit edhe ju. Ta t'ishim afër. Afër gocës për të kujdesur, për familjen e sajtë rej që hapi. Me familjet, me plejtë, nuk shkonde aty e. Nuk shkonde vetë djali, apo për shkak të nusës? Djali me prindit e tia nuk ishte më betë. I toshi lere këta. Që të ndahaj? Që. Por, e kuptoj që në filim të kësaj martese, gjërat nuk kanë shkuar mirë. Mirë, që filim, që filim. Por, pse e vazhduat më teja, apo duheshin të rindë? Por, ne u bëmë në radhë miqësie, didin e kësaj me të. Samë përse i pikim, përta i kështë probleme dhe këtë probleme dhe erdi puna, u larguan. E la dhe fëmi se ka parë, të ato vite, me sy. Nërko për djalin, i cili sot i bje tje 13 vjetë që djalin. Klase 7. Klase? 7. Klase 7, dhe nuk e nje babajin e ti. Nuk e di fare. Nuk e kësha në bakut.
I qënë shtatë zënë kur... Jo, lindi, po lindi të unë. Po, lindi në familjen tuaj, tek babaj. Në momenti që Nesti u largua, ti ke qënë shtatë zënë, dashur Elona. Të kujtojt momenti kur u largua, qëfar të komunikoj, qëfar të tha? Më tha gje mami i ku, nuk të di një fara në ku isha se dhe në këmiku. Mi i ku, tha nuk të dua më tha mua, për të më largua. Nuk e një vgjalli më thët mua. A, i të ka thënë që unë nuk të dua më dhe nuk e një asë djalin. I thanë dhe prindi që nuk më se mërë me, dhe të dhedit... Ma e në shpitali ata, unë e mbata, dhe me rikeq. Dhe të mundet e thamë nuk e duam. Dhe kunatat. Për fëmijan? Po. Fëmijën e kishim ne të gjallë, ke përish. Po, e qartë. U vitë u bem, me votjet me ashtu. Atësi nuk ja ka dhenë? A ju, jo, kjo është me dokumenta. Ja, e ka njohur atësin babaj? Se kuptoj që ka ndodhur para martesës. I pari është me dokumenta, me cilibrime. Po pra, me cilibrime. Por babaj tha që i ka thënë Elonës që unë nuk të dua më dhe fëmija nuk e njohë si timin. Po jo, e njohë. Por a i e ka marrë atësin, djali? Atësin i ka sakta dokumenta dhe. Por kur ndodhi ndarja? Do me thënë ata që ndruar në afërsisht një vit bashk, a i laj lorë shtatë zanë? Pas 4-5 vite kam bërë gjyqin unë. Pas 4-5 viteve? Pas i lindi kjo në Sarandë, kam qena ati unë, e pasush, për ishte e pa dyversuar dhe... Po pëse ka iku shtatë zanë nga shpia juaj? Jo, jo, e mbata 3-4 vjetë më shumë. Po pra, ajo lindi të kjo? Pasa iku. Po, pa dalë tek pjesa e dytë e historisë për të vazhduar me partnerin e dytë, jemi akoma tek Nestit, Nesti Velilari. A i iku. A i e braktisi pas një viti martesë, zoti Banush. Ju nuk morët vesh asgjë se ku shkoj. Në Greqi, son. Në Greqi. U interesuat? A keni pasu ndo njerë gjatë këtyre viteve komunikim? Jo, e dini se ne bjem në fisë, kënë ata i me ka djatë gjaja, ditë se ku është. A, ju e dini se ku ndodhet? Se ku ndodhet. Po nuk vjetë atakoj. Mësë vitë të urë të vitë të vlajë, se ka djatë gjaja kënë atën. Ke pasu ishë? A, e kuptova që ngeni rreth misije. Pra, ju në i farë mënyre i keni dërguar të dhëna a berë që të vitë të tako i djallin. Penges, nuk kemi vitë, që kojë se djallin në rritëm ne. Të në rritë i për ndërë, ke pa tush. U bëbur, pa... Dhe të besoj që e ke rritur me shumë sakrifica djallin. Por a i e kërkon babaj? A i se di farë. A i nuk e nje, unë e kuptoj. E tashoj nuk e nje. A i nuk e ka paras njerë. Ja, për kam fotografi në djallin të lukë. Se kështë të tup të ditë në televizor. Por nuk do të apëjmë publike fotografinë e djallis, a i ishë një moshë. Nuk ishë pasë. Ja, gjyshi e mban me vete foton, e djallin po. Djallin, ja, ga i grue. Do më ndimosh. E qupër në kam këtu, qupër në vogli. E të qupër vogli këtu, i kam këtu atë foton. Are ka tup të dali këshu. Nuk do t'i bëj publike, vetëm thjesht gjyshi që i mban në gjep, nipin dhe mbesën, dhe po mi e mua foto dhe ti kesh me jetë fëmijët, si djallin dhe vajzën. O, zotë më ndëmuj, të më mborë një shtëpi, thotë ajo, shkam këtë rrithot. Mësoj të dy këta. Imi shumë, shumë familje. Jedoni në kushte jo të mira ekonomike dhe ju besoj. S'kemi të arro papunë. Për të gjithë në fshatin Piskupat të Pogradecit. Ndërko, e dashur Elona, unë e kuptoj që ke ardhur në këtë studio për të kërkuar ndim. Dhe unë uroj dhe shpresoj që kjo emision të shërbej, të jetë një mesaj për të gjithë institucionet në rrethin ku ju jetoni për të reaguar dhe për të ndihmuar pikërisht Elonën. Ti, të këty është ushtruar dhunë, le të themi, edhe psikologjike, edhe fizike nga njerëzit e Nestit. Nga motra dhe motrat, kunatat e Nestit. Ndërkohë ti vetë marrëdhënie si ke patur me Nestin? Unë kam bërë hiç jetë fare, hiç. Që ku martova, nuk kam bërë jetë fare, hiç. Nuk pati përkraje. Nuk pati përkraje dhe mbështetje. Ti është një martesë që ndodhi, se dëshironi familjarët, jo se donë të vetë vajza. Ju keni qënë, më saktë, zoti Banush, që e ke bërë këtë martesë, ku ke marrë dhe dhëndrin brënda në shtëpitë, ku i desës një kostisht edhe për vajzën, por Elona jo se ka dashur. Nuk e ka njërë, jo se e ka dashur në atë kohë të martojë. A ju ka ardhë me dëshirë aty në fshatë, ke pëzishë? E tia, u hangë me pleqë, se që bënë me pleqë ati me familje tia, pasaj eri të unë. A gëzon a i një shëndet të mirë, le të themi sot, zoti Banush, Nesti? Ishtë dhëndri? A i ka probleme, ke përgjështë. Por a i nuk kujdeset fare për djalin e ti? Nuk ka, nuk fare, ta shëkoj me sy, ta njohë. Ju na keni dhëndë një numër telefoni, sa i jeton në Greqi, kemi një numër telefoni të Nestit. Në Greqi nuk e di se ka ta një, është a ju i Sarandës e kemi. Të Sarandës e keni? Mirë, do bëjmë pa mundurën që të lidhemi edhe me Vasili, që është partneri dytë
sepse por ai a gëzoni shëndet të mirë? Mirë është. Të paktën këta baballarë që janë larguar, kanë vendosur të ndajnë nga vajza juaj, të paktën duhet të jenë në përgjegjës për fëmijët që kanë sjellë në jetë. Ne të komunikojmë me të, i kam thonë atë shokojë çun. E bëjësh. E kuptoj. Po për të dhënë çupën mbi vetë se gjëse kjo ishte pa divësuar. Pra, edhe vajza që ka ardhur në jetë vazhdon. Nuk është edhe mbi vetë në dia. E kuptoj, sepse ka qenë martuar me martesën e parë dhe për shkak të këtyre. Na kokë lindi isha aty me gjithë gruan dhe them edhe me emrin e kësaja, mbi emrin Inesit. E kuptoj. Kan marrë. Disa janë këtu në dokumenta që bëra gjyqin, pastaj na dashan ngeli kështu. Ndërkohë fëmijët gëzojnë shëndet të mirë, si djali dhe vajza? Shumë mirë. Ajo është klasë e parë mëson. Vajza. Edhe djali që është në klasën e 7. Djali pyet për babain. Po. Ju çfarë se një fare. Nuk e njeh djalin baba, nuk e njeh këtë. Një gjyshin. Një gjyshin. Ju keni zgjuar figurën e babait tek ai. Ta bën. Nuk e njeh djalin, jo. Nuk e njeh. Djali nuk e njeh, po kështu çupa njeh. Jo, unë kuptoj që djali nuk e njeh babain, por në këtë moshë që është, besoj që ai është kurioztar të di kush është babai i tij. Jo, dashuri që ta njohja po dashur nuk ka se. Asnjëherë nuk ka pyetur për babain. E kemi vetë. E kuptoj, e keni rritur vetë dhe një farë mënyre atë figurën e babait ja ke zvendosur më së miri. Unë nëna. Edhe gjyshja. Gruaja. Por ai asnjëherë s'u ka pyetur për babain e tij biologjik. Asa ka parë me sy fare. Nuk e ka parë. Ndërkohë që mua më vjen keq që babai që në momentin që ai erdhi në jetë ja dha Zoti të mirë me kemë menduar pa. U largua nga vajza juaj. Nuk do ta di fare ja ti peçunën, ni çiç fare. Nuk fare fare. Ato ku ishte djali u rrit tash. Po. Ikë me mua ku ikën për gatë. E shikon ato nuk duan ta di fare, e thën kurrizin kështu. Kështu, nuk e një djali. E kuptoj. Djali këta i të sa të prahet për babin. Me ne është rritur ai. Por më vjen keq se sidoj që ti jetë mirë babai që nga larguar nuk është interesuar, por as njerëzit e babait, gjyshi gjyshja nga ana e babait, siç e ke dhuruar ti dashuri që ke sakrifikuar për të arritur nipi, të njëjtin detyrim kanë dhe ata. Jo, në emër dhe babai nuk jetojnë me. Vlezër motra të ti, sepse është gjaku i tyre, është nipi i tyre. Ne jemi takoni, nuk vin. Dhe mbien keqe pas kanë mohuar në një farë mënyre nipin e tyre. U kam pjenë e shtëpinë se mbi një mëralë kushinje, thashtu nga kunata ime. E një shikoni, nuk. E shumë keqe, nuk e se fëndosë. Në momentin që pikrisht nesti e braktisi Elonën edhe djalin, si vazhdoj jeta juaj Elona? Ti ngele me djalin e vogël të shtëpia e babajt? Po aty aty me... Ta jetë e këti jam, ku e di unë është dhe ashtë dhe se jetë e këti jam. E vështë si me jetë unë, iqë fara, iqë jam e mbarua fara. Me të paj, me të dytë jam shkatruar, komplet. Me si unjoje me partnerin e dytë, pa bërë divorcin nga nesti ti me djalin e vogël që ndrojë të babaj dhe në përmjet telefonit njofe një person. Si ndodhi, si e njohë ti? Zotin Basil Bega që u bë babaj i vajzës tuaj më pas. Nga boshi i Sarandës. Nga boshi i Sarandës. Po, si u njohe me Zotin Basil? Para dy javësh në erdi njëri në kërkoj. Dorën e vajzës? Dorën e në erdi neve. Shukë, thashtu, nuk e kam për të mërtuar. Sepse ju e bët një martesë të parë dhe patë që nuk funksionoi. Nuk po që. Vajza nuk gëzon një shëndet të plotë, të mirë. Të kam neve që... Të jetoj mi djallë që ka, të jetoj t'i bejmë i diçka aty, dhe në një zonë, pa s'pajarim dot. E qartë. T'i bejmë i zonë aty. Ti vendose mos të martoj më vajzën. Kam në i qupë aty që kam afrua aty për të ndimuar si ne dhe... E kuptoj. Dhe këtë tjetën kontrol dhe kjo. Nuk arritëm dot. Ma si kërkoj aji, ma së tre muesh, vjen njeri me makinë, në orën 8 dagës, gusht ka qenë. Po? E merkte me makinë dhe ikën. Po, si e njohë Elona? Ti Elona si e njohë këtë person që... Me telefon. Me telefon. A i të telefonoj? E, telefonon, arë me ta mua... Patit në dryre kështu nga të tjetë. E kuptoj, ka qënë personat të tretë që e kanë prezentuar. Që e gryven. Dhe ti vendose që të njësi jetën nga e para me këtë person. Por nuk njoftove në familje momenti që u largove nga shtëpia. Ja. Nuk e mendove gjatë? Ja. Mendove fare. Dhe këj person ishte pikrisht Vasil Bega. Vasil Bega e... Gjaldi vetëmës. A i vjen nga boshi një natë? Rinë Pogradec, e, vjen një natë me një makinë. Që e merë.
që e merë, ditën që e rëmben, le të themi, sepse ata kishin kohë që komunikonin me njëri tjetër, në besoj në telefon. Me duha me njëri që mos e pranonjit, ke përgjysh. Po? Po nga e keqja, shkuam një rëgjë. E pranuat, e kuptoj. Po nuk nga futin me pleqt, ke përgjysh, rrite me qira aty në sanand. Në momenti që vajza iku, ka qenë një moment te i shumë i vështirë për ju, që se gjetët në shtëpi Elonën, nuk dini se ku kishte shkuar, djali ishte i vogël në shtëpi, me njerë i drejtove policisë, bërë denoncimin. Si arritet të lidhje kontaktet me Elonën? Mbas 3-4 ditës, i thot ky ati Vasilit, po? Me telefon që jemi së nështë e mirë, Elona është të unë, mos kemi rakë. Mbasaj vajta unë, në polici bura 300 denoncimit. E denoncimit, e kuptoj. E troja. Pra, ishte vetë Vasili ai që ju solli... Që mori, e. Ju solli informacioni që vajza ju a Elona ndodhesh me të dhe ishin shëndoshe mirë... Shëndoshe mirë, dhe jetonin në jug të Shqipërisë. Ti more rrugën dhe unise... Me gruan. Me gruan drejtë Sarandës. Sarandës. Për të takuar nga afër, pikërisht Vasili që ishte bërë partner i ri vajzës tuaj. Po nuk... Beri njohje me prindit e tia, nuk nga bërë neve, nuk nga pranoj. Pra ti nuk arritit të takoje familjarët e ti? Kam shkuar dhe kur lindi, ke përgjysh, kam shkuar dy erë, nuk e njohë fastjatin, as të jemen, nuk eri puna me rritë e cila ke larkë dhe ali vetëmë. Tre motra eri puna për të bërë, mba si bërë këtë divorcën e kësaja, të bëjmë këtë... Por, momenti që ti e takove, zotin Vasil, besoj që ti i tregove historinë e Elonës? Jo, jo, i tregova. Që Elona ishte nëna e një djali... Mbasi pajtuam. Po, po. Pasaj kështu kështu dhe sa po se dinja dhe këte. Po vinjë në shpi, thashu, ku erë dhe për 100 metrë të ashtu vinjë në shpi, pyës një. Ke pasysh, ti arritë dhe këtu, vinjë në shpi, pyës një, si ku andë e këte, ti ikme të dhenat, u be, su be, ke pasysh, se në këtë vendose në që mos e ikme. Në mbajmë se, eshtë nga shëndeti, ke pasysh. E kuptoj. Elona... Pa ju po pishmo pasaj, nuk bëndet e këto, pasi bora divorci, nuk bëndet e registrimin e qupës të adhemi vete, eshtë pasi librime, ke pasysh. Po? Ta një, u shkëputa ju, merë në telefon. Sa kohë që ndrove ti Elona me Vasili në Sarandë? Ndrove fare, një. Shumë pak që? Në shkëputit të unë ka një të më shumë. E, ti shkojët e babaj, rije më shumë? Dytre muaj, vind e ma një unë një vind. Ke pasysh? E kuptoj. Më shumë e ka madrunë. A ju rinde në shtëpin tuaj, vetëm shumë pak? Desa u rritë, që u pa të një, e tua më shko, ke pasysh? Por në momenti që bëri divorcin, Elona, a i kërkove ti që të bënte celebrimet Elona me Vasilin, ku normalisht ti ishte dhe registrim... Unë e kërkova që ku bërë divorcin. Pasa erdi në komunën aty në Udhëmiq, aty e kemi në atë zyrën. Po? Donë dhe që ta futën në kopësh në Sarandë, mori një certifikatën e kësaj, edhe hodhi me mbijemi prapë të nestit, velilari. Velilari, pra vajza që erdi nga bashkëtisa me Vasil Bega, që pa bajsa e biologjik është Vasil Bega, mori atësi dhe mbijemër të martesës së parë të Nesti Velilarit. Nesti Velilarit. E kuptoj, po? Dhe tani ngeli ajo... Vajza figuron aty? Me mbijemi Velilarit. Edhe pse është bërë divorci me Nesti Velilarit, të dy fëmijët janë me mbijemrin Velilarit. Mirë djali i cili vjen nga ajo martesë. Isat, ky si ka dhe djali mbi vete akoma. A keni komunikuar ju me... Qupër, se ka dhe mbi vete ky akoma. E kuptova, a keni komunikuar ju... Me Vasilin, pasi a i e braktisi, përfundimisht Elonën... A i komunikohet me ne dhe me këtë, po më thotë më kanë futu një gjobë, 2 milionë, që a thotë nuk e di. U thotë do shkojnë avokati popurit. E për tysh. E lam me një... Sa vjetë është a i e sot? Për 25, pa fëtë... 25 vjetë. Elona, ti fletë me babajnë e fëmijës të në Vasilin? Jo, me fletë, fletë, ke folur di. Do shtë akote fundit jo, po? I dashunë. I flash unë, me drogoj leka për qupër që do të ajë qupa. Po? Aji, më thot lafet, lafet bila leke. Nga njësë që dhe kom, ka sire këshu, për kemë të me shkëpunë. Unë flash unë, unë nuk i dalë. Unë i dalë në keqa që të më api leka për qupër, në ajë. Që të pagoj detyrimin unë shimorë në i farë mjëre, e ka për detyrim. Me drogoj leka, aji me thot mua, lafet e pitra, lafet e, me thot mua, nuk e di. Nuk e di, e qupër dhe të lafet. Më thotë ma, qupa, më thotë babi lafët e pitra, në telefon. Po vajza flet me babajnë? Vajza nuk e do, ajo e thotë unë dua leka, thotë, të jam në shkollë, thotë, më thoj. E kuptoj, pra komunikimin edhe vajza me babajnë? A të ku isha në Sarandë, ashtë ma vishte, ashtë me, nuk ma qënë të në kopës, nuk i vidaqë, ke përgjysh. Gjënë ti, unë e dim të e kam në punë, ku më thonë mua,
Dhe tona ta nuk ka borë në punë, e këtë e jama, ka këtë e jama. Vata unë e lagjë në mi peshe, gjithë atë të shpjet e jama. Po? Unë dhe da vetë në shpi me qupërnë, kisha frikë, me shpi me shira, kisha frikë. A më gënje, unë e ditë jashtë në punë. Për vata unë e gjithë atë. A i kështë shkuar të kënëna e ty dhe ty të la vetëm, aty në një banesë me qëra në qytetin? Fapi qupërnë ato, është ty një këshu, ma i dhinë në stasorë atë. I për këshu me të lartë. Nuk ka patur marrë dhe termë. Ilona, e kuptoj, por edhe Lona besoj nuk është në gjendje për të menaxhuar një martesë, një familje. E kuptoj qartë. Ajo është, por, gja, kot më kot. Por ajo është nëna e dy fëmijëve që i ka si drita, sepse i kanë fotot këtu para. Ka foto, edhe të djalit dhe të vajzës, dhe më vjen mirë. Dhe gruaja foli, ke pas me së muhur është. Dhe më vjen mirë që ata mësojnë dhe janë me 10. Po, janë mirë, janë mirë. Më ka dhënë ilaç ai, më ka gënjur mua, më tha, unë tash më marr një ilaç për kol, për grykat, për çupër. A më ka marr mua ilaç për diabetin. E më se muri mua këtë lakabët. E më bëshë unë me prot me punga këte. Pse, Elona ka probleme dhe me diabetin? Nuk kisha diabet fare unë. Ska diabet, ka një vitë. Më gënjevi burri mua. Po, qëfar ke nga këmba? Më futi ilaçe, më vjen në gjumë, më di shumë. Edhe diabetit. Nuk e di, jo me diabet. Si keni bërë analiza? Po më gënjevi mua. Por a ndihesh mirë sot apo akoma ke probleme me këmbën? Ka një mekimesh këna. O, po ai lëkurën ne kesh të gjithashtu. Po, ka ja dy vende. Ilaçe. Ma më tha doktori Tarandës. Një pomadë lyer. Ka bërë burri avazat të ka bërë. A nga ditë ja. Po gjithsesi nuk e dim se çfarë është, po duhet vetë një mjek specialist për të mësuar realisht. Vetë çuam me një pomadë. Jo. Ajo më tha mua, ajo më mori ilaqe, po? Më vinë të një gjumë, e gjitha që ku pi një ilaqe për gjabetin. Unë e kuptova që ishin ilaqe për të tira, ilaqe. E kuptoj, ka qenë ilaqe për... Mora të ilaqe në unë, e qova të fërmatisë ati, po në Sarandë. Po? A tha, të ka gënjë e burri. Ka qenë ilaqe për shëndetin, me ndorë, për të kuruar shëndetin, me ndorë dhe... Dhe dhe parë japim në Jesus. E kuptoj. Por, vini këtu më gudit këtu me barë. Ndërko, unë do bëjtë pa mundrën që të lidhem me Vasil Begën, me që ju e keni numrin. Jo, e ka kërë. E Vasil Begës, të lidhemi të kemi një kontakt me të. E ka, e ka këtë më dje, se kam i të me ditërë. Nëse e keni numrin, le të vi gjitha, le të amari. E ka në Facebook. Po jo, zë ta marim në përmjet rrjetit social Facebook, ta marim direkt në telefon me shpresën që Vasil Bega mund të na përgjigje, të na japi telefonin, pasi ai është babai i një vajze 7 vjeçare që e ka braktisur dhe nuk është interesuar dhe mbi gjitha vajza nuk është regjistruar dhe nuk ka atësin e babait dhe mban mbi emrin nga martesa e parë e nënës së tij me emrin Velillari. Mes ditën e sot me dashur miq ne po sjellim historinë e 38 vjeçare së Elona Nikollari, një histori vërtet e trisht për familjen Nikollari. Elona është nëna e dy fëmijëve, e një djali 12 vjeçar dhe një vajze 7 vjeçare, të ardhurë nga dy martesa të ndryshme, të dy babëllarët janë larguar, kanë braktisur nënën dhe nuk kujdesen për fëmijët e tyre. Ndërkohë që është gjyshi ai Banush Likollari së bashku me bashorten e tij që janë munduar të rrisin edhe mbesën edhe nipi në kushtet të vështira. Ndërsa Elona, nëna vet, edhe pse nuk është në gjendje, mundohet dhe përpiqet së bashku edhe me familjarët e tjerë për të rritur të dy fëmijët, si djalin dhe vajzën, të cilët shkojnë në shkollë. Djali është 13 vjeç në klasën e 7, ndërsa vajza është 7 vjeçë, shkon në klasën e parë dhe të dy janë me nota shumë të mira. Unë uroj dhe shpresoj që të ndiqem nga të dyja familjet e partnerve të Elona Nikollarit, si nga familja Enesti Velillarit, nëse janë duke na ndjekur të reagojnë, pasi ka nipin e tyre 12 vjeç që nuk e njohin, por dhe nga familja e Vasil Begos, për mbesën e tyre që është 7 vjeç dhe nuk e njohin dhe nuk kanë asnjë lloj kontakti. Ndërkohë që do bëjt pamundur që mes ditën e sotme të marr Vasil Begon, partnerin e dytë të Elona Nikollarit, i cili e ka braktisur atë në qytetin e Sarandës së bashku me vajzën e vogël, ndërkohë që vajza ende nuk është e regjistruar në trungun e babait. Mundori dhe certifikatën e vajzës. E kuptoj që... Po, mund të ambash, nuk ka gjë, nuk është problem, sepse e kam foto... Me rritur këtu, përna. Jo, po i kam të dhënat e vajzës, i kam të gjitha të dhënat e vajzës dhe është e njëjta gjë. Në mbiemi që kohë e ty. Po, që ajo mban mbiemrin Velillari, mbiemrin nga martesa e parë, atësi mban Nestin,
dhe jo babajnë e saj biologjik Vasilin. Do lidhemi në këto momente me zotin Vasil Bega, babajnë e vajzës 7 vjeçare që ka braktisur edhe vajzën 7 vjeçare, por dhe nënën e saj Elona Nikollari, ndërkohë që vajza vazhdon të figurojë e regjistruar në gjendje civile me mbiemrin e burrit të parë të nënës së saj me mbiemrin pikërisht Velilari, ndërsa për atë si ka Nestin, do më thënë bashortin e partë në nësaj dhe jo babajnë e saj biologjik Vasil Bega. Ndërkohë që regjia të mundimoj ta kemi zile në transmetim, unuroj dhe shpresoj që me zditën e sot me të ndiqem nga familia Bega, por edhe nga vet Vasili, ku a i të na hapi telefonin, sepse është ish partnerja e ti, e cila ka ardhur në studion e emisionit Pa Gjumë dhe po tregoni jetën e saj, është braktisur nga dy partnerët, jeton në kushte të vështira. Alo. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Me zotin Vasil Bega? Po. Më falë që u shqetësoj, unë jam Odeta Dume, gazetare nga emisioni Pa Gjumë në Report TV. Po. Zoti Vasil, me zditën e sotme kam tëftuar në studio 38 vjeçare nga Pogradeci, Elonën. Po. Ndërkohë që ish partnerja juaj, po, ku ju keni sjellë së bashku një vajzë në jetë. Po, motra, po. Krisianën? Po. Krisiana Velilari? Dhe jo Krisiana Bega? Po. Nena i sjaroj babaj i Elonës, pse ka ndodhur kjo gjë. Por ju si baba, pse nuk i keni dhënë atësin? Jam përpjekur me gjitha mundësit e mija. Po të vesh të pjesë është dhe në Pogradec dhe në Sarandë. Kam kërkojnë shumë gjëra. Por çfarë shumë gjëra? Këto janë vetëm procedura. Përpiqem të mbledh lekët tani. Dhe avokat që kanë vënur. Vasil, këto janë vetëm procedura që duhen bërë. Elona tashmë është divorcuar nga martesa e parë dhe duhet të regjistrohet. Po më përpoqja që bëra ndarjen motra. Po çfarë ka ndodhur sot mes teje dhe Elonës? Ju jeni ndarë përfundimisht? Ë? Ti me Elonën je ndarë përfundimisht? Po tani çto, nuk ashtu, nuk shtihet dot me të. E kuptoj, por ka përgjësi... Ka probleme ashtu. Unë tani nuk dua që të... Asë i thomë të kam lënur, asë i gjë. I dërgoj lek për vajzën, i kam regula me gjëra, kupton? Për piqen të mles lek që të bëj registrimin e vajzës. Unë nuk ju se i kam lënur gjëra të du. Pra, ju po më tërgoni se gjdo muaj kontriboni për rritjen e vajzës? Po, pa tjetër. Ja me dokumenta, si, unë dhe tani para 3-4 ditë që i dërgova. Kush të sa ti atë? Këtë vit ka filluar në kujtë. Ka filluar këtë vit. Pra këtë vit ke filluar në mënyrë të regullë, të thotë babai i Elonës Banushi që dërgon para për rritjen e vajzës. Po. A ke kontaktet ti me vajzën? Shkon e takon? Po, kamo si të flas me vajzën, edhe tani e bërë mora në zile. Që ashtu edhe të më doli. Po nëse... Flas me vajzën, si të flas. E ku mua më vjen shumë mirë që ti flet me vajzën, përpiqesh për të ndihmuar për rritjen e vajzës, ti japësh kontributin, pra detyrimin ushqimor, sepse vajza padyshim un kam nevojë mbështetje për të më ndihmuar që të regjistroj vajzën, asnjë lloj gjëje më tjetër. Por këtë mbështetje ti mund të kesh padyshim nga stafi i emisionit Pa Gjumë nëpërmjet avokatëve dhe juristëve që ne ftojmë në këtë studio, ku ju mund të flisni. Po, më thanë të thonë të drejtën, më tha avokati që vajta vura vjet. Se vajta vjet po gradet, që i qoa, i dërgova dhe roba vajtës, e i dhe ashe lek, edhe kam dhe lek dhe lek këtë avokatit para dhënje. Po më tha, më duen 2.000 euro, më tha mua, 1.800 euro, për të bërë analiza. Që duat i bërë analiza, ti thashë, unë vajtën e kam time, në di që kam time. Jo, ne e kuptojmë që vajzën një ti baba i biologjik, por duhen bërë disa procedura, duhet bërë një analiza DNA-je për njohjen atësisë, dhe këto janë procedura që nuk i eliminon dot, duhen bërë njëra pas tjetrës që ju të merrni më pas atësinë dhe vajza të marrin mbiemrin tuaj, se vajza vazhdon të figuroj ende me atësinë Nesti, që është bashorti i parë i Elonës, dhe mban mbiemrin Velilari. E nuk e di të thonë drejtë me atë, atë sa më shumë, ke parasysh. E kuptoj. Qështë janë për u përpoqa, e qova 3-4 herë, se nuk e di e qishë probleme me ndore. Në tjetë e mësova, na policia dhe na ju atje, se u për problem të në Saran, u zdi, a që dhe janë punë, Ilija lek në shpi, më që lori, dhe të rohë, vëse më mori për majo e bashkisë të pogradet, që më ta, ka mund që zdi këtu që të marë kempin të mërë kemë, qa kempi, thashu? O më tha mua që zdi shumë gjera, po hajde këtu. Dhe kam atë ndesh. Po mirë, ndërkohë, Vasil, ti në momenti që u njohë me Elonën, babaj të rëgoj që ti ke shkuar dhe ke rëmbyar.
ku babai më pas ka bërë një denoncim. Rëmeva unë, po është halli më pas nuk më thanë. Çfarë nuk të thanë? Të kanë thënë që intereson atyre, po tjetë puna, tjetë dhe në të pjesëm dhe prekurorin e Pogradecit që janë bërë të tëra qështje sot të fëmive të grave, në mbrojtjen e grave, tëra është. Se unë jam ashturi, kam marë masat dhe andej, më ndimuan edhe në gjyqë ato që bëri narje në kjo, Elona. E kutoj, nga martesa e parë që bëri Elona. Se unë zdia që kjo qëndar, ndaj e mora. Mbi ju për para se ti ta merje. Mesashin ka dekur burri. Gjo, të lutem, për para Vasil që ti ta merje, e kuptoj që po më tërgon që Elona s'ti ka tërguar të gjithë të vërtetat i jetës e saj. Për para se ti ta rëmbeji edhe të shkoje në qytetin e Sarandës, unë besoj që ti ke komunikuar me Elona në telefon. Po, kam komunikuar, po komunikoj e ke para si i thonë. Thashe Besova, jashmatë. Sepse në momenti që ti ke komunikuar, duhet kishe kuptuar të pak të në disa gjëra nga Elona. Nuk kuptoj e do të asë një gjijavë dhe po ta marrës në telefon të flasë në shtime të nuk kuptoj. Jo, unë Elonën e kam në studio. Unë Elonën e kam në studio, e kam përbalë dhe e kuptoj shumë mirë. Unë me pak minuta televizive që kam në studio, arrita kuptoj qartë Elonën. Edhe problemet që Elona ka. Edhe mënyrën se si flet Elona, kjo është shumë e qartë për të kuptuar. Pra ndaj të pyet aty si s'ke mundur dot ti ta kuptosh për një kohë të gjatë që ke komunikuar, keni qenë të dashuruar dhe më pas ti vendose ta rëmbeje. Por gjithsesi kjo është një çështje që është mbyllur tashmë dhe nuk ka interes as nga ju dhe as nga vetë Elona. Interesi i përbashkët që juve ju lidh tashmë i dashur Vasil është pikërisht vajza 7 vjeçare. Po për vajzën duan tani të duhet regjistroj vajzën njërë. Në shkollë fëta unë këtu. Në gjërat e tjera, ajë do bëjë. Në shkështat. Ndërkohë, ju qëfar keni vendosur? Në shkatë rrugëve me këto gjëra. Ju qëfar keni vendosur? Që do merni kujdesarin e vajzës, apo thjesht kujdesarin do të ambaj i nëna të vajzës? Kujdesarin anë ligjore, ju ende thjesht keni bashketuar, por... Ju mendoni ta merrni vajzën vetë apo t'ia lini nënës për të rritur? Dhe ju do të jepni detyrim ushqimor. Çfarë të vendoset, son drejtën? Sepse nëna thotë se do të arrisë vetë vajzën. Vajza ishte 3 vjeçë, e la këtu ai, iku. Iku në Gjermani, nuk i dërgoj leka, më tha mua do vi në Pishkupat, ai iku në Sarandë. Nuk më erri këtu në Pishkupat. E kuptoj, e dashur Lona, ai e tha që unë jam darë me Elonën, është e pa mundur të jetojmë bashkë sërisht. I dhe që pa, dhe bashkoj me babin të vinë për dora, nuk është dinë të atë, nuk e në gjithë se farë. Kamu që tani, në popës në të randë nuk e qënë të kushë. Në qërë thonë e kështë, që ke të shkohë? Vinë të mami, mami. Dere tjetë që që me mua, kushtë të ndëronë më njëtë kështë tani? Ta mastruse. E mastruse ati, e mastruse ati. Më bëndë të mami robe, qina po ka dretë, më shtinë të robe në Saranda. Ka mundësi, pa mirë, jam u mashtrusë, po jam u në ti. Tani kam i ndërkohën për qupëmë, ato se dalë vetë. Tani kam ta. Ka mundësi për të registruar vajzën, ose nuk... Tani kam e dalëve, ashtë të mishkollë nuk dalin. Por gjithësi të gjejmë gjuhën në përbashkët e dashur Elona, në të shmë është që vajza të marri atësin, sepse në ra kjo lidhje telefonike e Vasili, ndoshta i ra lidhja telefonike dhe nuk e mbylli, sepse a i pranoj të fisë në transmitim live, a i është i gatshëm edhe me ndimën e avokatëve dhe juristëve tanë të bashkohet për të qënë pjesë. E kanë digu, Po, që të bëhen të gjitha procedurat për vajzën, vajza të marrë atësinë dhe mbijemin e babait, e falenderoj pikërisht Vasil Begën që e pata në lidhje telefonike. Ndërkohë sepse po shkojmë drejt fundit. Ne më bëjmë, më blinë të mami robe, qina pa ugradesit me shtise, mua në Sarandë. E më shoshe njështë, nuk ka të burë jo të bli robe të ty. Nuk është kujdesur për ty, po më thuaj. E minë të qupën, nuk e minë të qupën të ardhinte në shkollë, në kohë për të ti. Ashtë të nëzirë në zero, nuk ka kisha qefë me babin. A i nuk donë të. I lëgohë, i stinte, i stinte. Rinte ka vabë. Kjo bashketes? Më shoshe mua, atë jap leka që konë dyqanë të rante. Ashtë të rante. Kjo bashketes kam baruar e dashur e lonë. Më digjo me vëmëndje. Unë e kuptoj që ti tashmë e ke të vështirë, pa ndimën e babajt dhe nënës tënde dhe motrës ti e ke të pa mundur të rritësh e vetë me të dy fëmijët, edhe djalin edhe vajzën. Ndërkohë që me njërin nga babalarët, me babajnë e vajzës, me Vasilin, ne u lidhëm dhe aji është i gatshëm
t'i japi vajzës atë si mbi emrin. Jan politika ato që jep vajzën. Jan procedura që edhe emisioni pa gjurmë do t'ju ndihmoj. Zoti Banush. Mami e mirë që ai pas ka kontribuar, ka dhënë para për rritjen e vajzës. Ne mirë shkojmë, ke bërë. Ajo që është e rëndësishme dashurëlona është që edhe djali të ketë kontakte me babain. Është e rëndësishme që edhe Nesti Velillari, nëse është duke na ndjekur, po i bëj thirrje gjithë familjes Velillari, nëse Nesti nuk na ndjek në këtë transmetim live, ta njoftojnë që në studio emisioni ka gjurmë, ka qenë ish bashkëshortja e tij dhe është e rëndësishme që ai të ketë kontakte me të birin, që edhe djali të ketë kontakte me babain e tij biologjik. Ne po shkojmë drejt fundit dhe dua ta mbyll me një mesazh sepse unë e kuptoj. Ju si gjysh shumë të vështirë keni patur për rritjen e dy fëmijëve. Dhe kemi akoma vetëm po mendohemi për të bërë një kush është mesazhi juaj dhe në fund do ta mbyll me Elona. Ne do ta mbështesim se ta kemi afër aty në kontroll. Normal që ka nevojë për ndihmën tuaj. Një ndihmë. Elona, besoj që edhe ti e ke një mesazh, sepse ke ardhur për të kërkuar ndihmë. Që mos të ndash nga fëmijët, ti duhet të rish pikërisht afër babait dhe nënës. Kam tupën aty afër 5 metra, ke bërë. Ke marrë dhe vajzën tjetër. Një zonë, e mora që ta ketë. Që dhe ajo tjetë afër motrës dhe... Ne jemi nesër. Që Elona të ketë kujdesin maksimal nga gjithë familjarë. Se jemi sot, jemi nesër, ke bërë. Ketë motrën të patën. Dhe gruja tjetë aty. Ju të keni jetën e gjatë. Ne pa martuar, pas gatimit të fëmijës, i lën këtu fëmijët ai, i ikën ai në tand, nuk skuton. Ai është mashtrues gënjen. Ai është kështu na, ata tamë nuk ai ne këtë nuk gënëm. Nuk ata të pogadesh në psikologë pogadesh, ata ai gënjen ta të jep lekë kështu. Ti Bon politikë ato. Por gjithsesi, nëse ai ka dërguar para, apo jo zoti Banush, rritjen e vajzës kjo nuk duhet të mohuar. Pra ai kontributi për detyrimin ushqimor. Jo, tani ka filluar. E ka dhënë. Dhe komunikim i kemi thënë. Dhe është gjëja më e mirë që bën, se në fund fundit është vajza e tij. Ti ka bërë ky nuk e merr ti. Se ka bërë. Po pra, dhe është e rëndësishme që edhe Nesti Velillari të reagojë për të lidhur me djalin e tij. Unë i falenderoj që u pata me zgjidhjen e sotme në studion e emisionit pa gjurmë. Uroj dhe shpresoj që ky emision të shërbej, që Elona të marri ndihmën e dur, pasi është e rëndësishme mjekimi i saj, vizitat e psikologu, dhe të jetë një nën e denjë për fëmijët e saj, t'i ketë pranë dhe mos ndahet kurrë prej tyre. Për një strehim e kemi problem. Për një strehim. Ju jetoni në fshatin pikërisht Piskupat. Piskupat. Dhe banesa që keni nuk është e mirë, çfarë? Po nuk e majtë se jemi jeni shumë nga kes, ke përsh. Bëmi 6 veta. Ju kërkoni ndihmë për të ndërtuar një dhomë ekstra, ku Elona të afër jush që Elona të jetoj me dy fëmijët e saj. Dhe kostoja e një dhomë, sa mund të shkoj? Unë jam, nuk kam farë ndihmë. 6-7 milion lekë. 6-7 milion lekë. Mund të shkoj kostoja e një dhomë. Gjithsesi do mundohemi edhe pas kujtave, Xhila Durishti, gazetaria përgjegjëse e kësaj historie, do mundohet të lidhet edhe me bashkin, me shpresën që edhe Elonës mund t'i ofrohet ndonjë ndihmë bonus nga bashkia, me shpresën që ti jetoj e lumtur me fëmijët e saj. Ju falenderoj. Dhe kështu dashumish me historinë e Elona Nikollarit, kemi ardhur në fund për mesditën e sotme për të ritakuar sërish bashkë nesër. Mos harroni live ora 15:30 këtu në Report TV. Bashkë miru pafshim.